Hans dit der Greta. In ihr Schatten Vogel, Afrin und Licheni, ihr Tante Babai mit der Familie, die Hans dit der Greta. Hat er ihr schon zu werfen, was die Werferie ist der Kapluar Gith Schatten. Ne Natura ist der Vdekur, der Babai ist der Martuar mit der Grua Theater. Babai ist der Kirst der Asiate, der ist der Schumfrik, sein Gakori Familie, die dort auf Disney. Ne Nat, Grua ja, die ist der Spinne Familie, der Pil, was die Pote Spinne Natia, ata nuk do të dini të ktheheshin më në shtëpi. Këto fjalë i dëgjoi Greta dhe nisi të qante. Ajo shkoi me vrap dhe i tregoi çdo gjë të vëllait. Të nesërmen, babai u shpjegoi fëmijëve se çfarë do të ndodhte dhe nga mërzia u strehuan në dhomën e tij dhe nisi të qante pa pushim. Pak para perëndimit të diellit, babai dhe gruaja e tij i përgatitën fëmijëve nga një copë bukë dhe u nisën për në pyll. Hansi i vogël mori ca gurë që shndrisnin në shkëlqimin e hënës dhe i futi në xhepin e tij të vogël. Duke ecur, ai lëshonte nga një gurë të vogël. Pas ca orësh të mira, ata arritën në pyll. Babai i tyre ndezi një zjarr të ngrohtë dhe priti derisa fëmijët të zinte gjumi dhe u kushtu u largua. Në mes të natës, Greta si doli gjumi nga frika. Ajo u zgjua duke qarë me ulërim dhe kështu zgjoi vëllain e saj Hansin. Ai e mori motrën e tij e përshafoj dhe i tha të mos mërzitesh, pasi do të dishni në gurët që a i kishtë lëshuar, pasi ata gurë do t'i shpini në shtëpi. Ecë dhe ja ku arritën në shtëpi. Kur i vështroj baba i tyre që ishin këthyrë, a ju gëzua së tepërmi, por dhe u çuditë se si i kishin gjetur shtëpin, kur se njëra e tyre zemër keqe u trishtua shumë. Kur nata po afrohej, ata u përgatitën sërish për t'u larguar në pyll. Kësaj radhe, ishte Greta që mori ca thërrime buke dhe i lëshoi në përtok, me shpresën që duke ndjekur thërrimin do ktheheshin në shtëpi. Pasi shkuan në pyll, babai i tyre ndezi zjarrin dhe priti gjërisa ata të zinte gjumi dhe më pas u largua. Në atë mbrëmje të errët skëter, Greta si doli gjumi dhe me këtë rast zgjoi edhe të vëllain. Ata u nisën për në kërkim të thërrimeve, por asgjë, pasi thërrimet i kishin grënzosht. Greta u mërzit dhe nisi të qante pa pushim, por i vëllai e përkrahu dhe e ngushëlloi. Duke ecu pa pushim, duke kërkuar për ndonjë rrugë dalje, ata ranë në brendësinë e një grope. Kur u zgjuan, u gjendën para një shtëpie të bukur dhe të vogël prej çokollate. Dhe si fillim, janë nisën me dritaren, morin e të tjerë. Kur i afruan derës, para tyre u shfaq një plak. Ajo i ftoi brenda, i uli në tavolinë dhe i shtroi çdo gjë të mirë që ata dëshironin. Fëmijët u ndjen të lumtur dhe me këtë lumturi i zuri gjumi. E kush na ishte kjo plak? Askush tjetër përveç se një shtrik që hante zemrat e fëmijëve. Ajo e mori Hansin dhe e futi në një dhomë të errët, në mënyrë që ta mbante të lidhur derisa të vinte koha që ta hante. Greta, kur u zgjua dhe nuk e pa vëllain, u pikëllua pa mas. Shtrika e keqe i tregoi se ku e kishte futur dhe që do ta hante së bashku me të. Greta shkoj pranë vëllai dhe qante pa pushim, pasi dinte si ta ndihmonte. S'kishte fuqi më për asgjë. Dhoma ku ishte futur Hansi mbuloi nga gurë të artë që shëndriste në formën e lumturisë. Shtrika e keqe e urdhëroi Gretën që të vinte kusinë e madhe në zjarr, pasi aty do të zgjente zemrën e vëllait të saj. Greta qante pa pushim dhe s'dinte se si do të shpëtonte nga ky hall. Ajo veproi si i tha shtrika dhe vetëm lutej dhe lutej. Pas t'i kaloj ca kohë e mirë dhe shtrika shkoj të shikonte nëse u ishte nxehur, Greta mori hov dhe e shtyu me gjithë forcën e saj shtrikën e keqe në kusi dhe i furi kapakun duke e bllokuar përfundimisht. Ajo u largua me vrap, liroi vëllain, grumbulluan gurët e artë dhe u larguan nga i vend. Duke u endur, ata mendonin se pse papa i tyre i kishte larguar nga vetja. Ecë dhe ja ku gjendën para fshatit të tyre. Mes dy fëmijëve plasi vaj dhe i shpëtuan hapat, duke u gjendë kështu para shtëpisë të tyre. Kur u shfaqën para shtëpisë, mes tyre doli babai dhe i përshafoi me mall, duke i shpjeguar se pse i kishte larguar dhe se ishte penduar për atë që kishte bërë. Ai kërkoi falje fëmijëve dhe i futi brenda. Pasi babai tyre u kishte kërkuar falje, me këtë rast, Hansi dhe Greta nxorën të gjithë gurët dhe kështu i dhan babait të tyre, duke i thënë që sot të ishin më kurtër varfër dhe që do të jetonin të lumtur përgjithmonë. Ata së bashku larguan nga shtëpia e thikruan e keqe. Gurët e artë ishin ata që i sollën shumë lumturi, pasuri dhe gëzim Hansit, Gretës dhe babait të tyre.
Ata jetuan dhe gëzuan deri në fund të jetës së tyre.